Ju përshëndes të ndëruar shikues nga lajmet e orës 15 në Top Channel, ku nga titujt kryesor veçoj. Votimi i dieshëm në kuvend i mazhurancës socialiste që nuk dërgoi në gjykatën kushtetuese mandatin e Olta Gjaçkës, solli reagimin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë. BE-ja thotë se ajo që ndodhi dje nuk është hap në drejtimin e duhur. Një grup prej 5 deputetësh nga opozita krijoi një pol të ri të së djathtës në pamundësi për të ngritur një grup kuvendor. Deputetët thonë se bashkohen nga mbështetja për drejtësinë, partneriteti me ndërkombëtarët dhe listat e hapura. Sondazhet tregojnë se që pas debatit mes Donald Trump dhe Kamala Harris, demokratia ka zgjeruar avantazhin ndaj republikanit, i cili nuk pranon që të bëjë një debat të dytë me rivalen e tij. Votimi i dieshëm në kuvend i mazhurancës socialiste që nuk dërgoi në gjykatën kushtetuese mandatin e Olta Gjaçkës ka sjell reagimin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë. BE-ja thot se ajo që ndodhi dje nuk është hap në drejtimin e duhur. Ajo çfarë prodhohet në parlamentin e Shqipërisë nuk mbetet jashtë vëmendjes të partnerëve ndërkombëtar të vendit tonë. I tillë ishte edhe abstenimi i shumicës socialiste për mos aquar kushtetuese mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Në një reagim pas këtij votimi në parlament, delegacioni Bashkimit Evropian në Tiranë thotë se ne kemi shprehur shqetësimet tona edhe në raportin e fundit mbi sundimin e ligjit në Shqipëri, lidhur me faktin që disa vendime të gjykatës kushtetuese nuk janë zbatuar nga parlamenti. Përfshirë edhe në lidhje me këtë çështje, ku vendimi i gjykatës kushtetuese daton më shumë se një vit e gjysmë më parë, janar 2023. Delegacioni Bashkimit Evropian thekson: na inkurajoi fakti që kryetaria e parlamentit gjatë hapjes së sesionit parlamentar javën e kaluar theksoi si prioritet nevojën që kuvendi të ndjek vendimet e mbetura të gjykatës kushtetuese. Ajo çka ndodhi dje nuk është një hap në drejtimin e duhur. Zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese nga parlamenti është një çështje thelpsore, pasi lidhet me kontrollet dhe balancat institucionale në sistemin demokratik të vendit. Gjatë seancës në parlament, opozita dështoi për të dytën herë në tentativën për të çuar mandatin e deputetes socialiste Olta Gjaçka në gjykatën kushtetuese me pretendimin e papajtueshmërisë. Mbyllet votimi me elektronik. Janë 25 vota pro, 65 vota abstenim dhe 9 kundër. Projekt vendimi nuk miratohet. Proqures në kushtetuese ishin vetëm 25 deputetë të opozitës, 65 prej deputetëve socialistë abstenuan, por pati edhe 9 vota kundra të deputetëve Jurgis Qyrbja, Bledi Quqi, Damian Gjiknuri, Anduel Tahiraj, Paulin Stërkaj, Petro Koqi, Klodiana Spahiu, Shkëlqim Bullari dhe Bujar Qela. Si që edhe socialistët e kishin paralajmëruar në raportin e tyre, ata zgjidhen e këtij rasti dhe për t'i paraprirë atyre të ngjashme në të ardhmen, do t'a kërkojnë përmes një opinionit Komisionit Venecias, ku do të dërgojnë 5 pyetje. Teksa kuvendi ka zbatuar gjithë procedurën parlamentare për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese, me që ky vendim nuk miratohet, që nesër, si kryetare e kuvendit, do t'i drejtohem Komisionit Venecias për të marrë një mendim të specializuar mbi standardet e zbatueshme në vendimarrjet e pushtetit legjislativ. Kështu pra, kuvendi ka kundërshtuar mbrëmë për herë të tretë dërgimin e mandatit të Olta Gjaçkës në gjykatën kushtetuese. Ashtu siç deklaroi një ditë më parë, kryetaria e kuvendit Elisa Spiropali u drejtua Komisionit të Venecias për një mendim përfundimtar për të nxitur ngërçin për çështjen e mandatit të deputetes socialiste. Top Channel ka shkresën e dërguar sot prej kryeparlamentares, e cila kërkon sqarime për të shmangur një tjetër përplasje mes dy institucioneve më të larta të shtetit shqiptar, gjykatës kushtetuese dhe kuvendit. Në shkresën e saj, Spiropali shpreh se kushtetuta e detyron kuvendin të zbatojë vendimet e gjykatës kushtetuese, duke shtuar se paqartësia mbetet se si duhet veprojë kuvendi kur ka disa vendime të gjykatës kushtetuese për çështje të së njëjtës natyrë, që janë në fuqi dhe mbajnë qëndrime antagoniste apo edhe më tepër kur vendimi detyron deputetin si duhet të votojë. Përmes kësaj shkrese, kryeparlamentarja pyet: a është e mundur që në këto raste të detyrohet deputeti të votojë në
një mënyrë caktuar parë në këndvështrimin e nenit 70 fraksion 1 dhe 73 fraksion 1 të kushtetutës, që parashikon se deputeti nuk mban përgjegjësi për mendimet e shprehura dhe votën në kuvend. Ky është Top Channel. Deputetët socialistë sot janë mbledhur në një takim në Elbasan, bashkë me ta pak minuta më parë është bashkuar dhe kryeministri Edi Rama. Lidhemi tani direkt me gazetaren Bruna Kërçyku që po ndjek këtë takim. Të përshëndes, Bruna, çfarë po diskutohet në këtë mbledhje? Ju përshëndes, në fakt sapo ka përfunduar mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe deputetët janë duke drekuar, ndërkohë që pas meje ndodhet posteri gjigant i kryeministrit Rama, i cili ka pritur sot deputetët socialist në Elbasan. Një poster që tregon kryeministrin me agjendën e Bashkimit Evropian në duar dhe rrotullti qenë Lehin. Posteri mban shkrimin Lehje të fundit para integrimit evropian dhe në fakt tema e integrimit evropian ka qenë një nga temat e diskutuara në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ku zonja Melinda Duka ka vënë theksin dhe ka informuar mbi ecurinë e deritanishme të procesit të integrimit evropian, rëndësinë e fillimit të reformave, por edhe mundësinë e financimit të projekteve të ndryshme nga ana e Bashkimit Evropian. Mbledhja u hap nga kryetari i grupit parlamentar socialist Niko Peleshi, i cili foli mbi sfidat e këtij sesioni parlamentar në kuadër edhe të një viti zgjedhjeve. Ka folur gjithashtu në mbledhjen e grupit ministri i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Tauland Balla, i cili kërkoi nga ana e deputetëve një komunikim më të thellë dhe më të mirë me qytetarët në kuadër edhe të strategjisë së re të informimit, komunikimi drejt për drejt apo në rrjetet sociale, por osi që më herët u është dhënë edhe ministrave nga ana e kryeministrit Edi Rama. Zoti Gjava dhe Zoti Braçe gjithashtu kanë folur dhe kanë informuar deputetët në mbledhjen e radhës të grupit parlamentar mbi komisionet të cilat të drejtojnë respektivisht Komisioni Antikorrupsion dhe Komisioni i Dezinformimit. Ndërkohë që siç e thate dhe ju, vetëm pak minuta më parë, mbledhjes i është bashkuar edhe kryeministri Edi Rama. Mirë, ishim me Bruna Kërçyku direkt nga Elbasani për mbledhjen e socialistëve në këtë qytet. Një grup prej 5 deputetësh nga opozita krijoi një pol të ri të së djathtës në pamundësi për të ngritur një grup kuvendor. Deputetët thonë se bashkohen nga Mbështetja për Drejtësinë, Partneritetin me Ndërkombëtarët dhe listat e hapura. Dashamir Shehi dhe Enkelejt Alibea i dështuan të krijojnë numrin prej 7 deputetësh për krijimin e një grupi të ri parlamentar, por bashkë me kolegët Flutura Açka, Arbia Galliu dhe Selaudin Jakuplari, lajmëruan krijimin e një poli të ri brenda së djathtës, duke shpresuar në thithjen e sa më shumë flukseve opozitare për projektin e tyre politik. Ne jemi një grupim politik, mund bëhemi grup parlamentar. Ne sot jemi 5 veta, si ne mund të mendojnë edhe 5 më të tjera aty. Do ta shikojmë gjatë rrugës. Ky është grupimi i parë, nukli i parë parlamentar, që mendon ndryshe nga pjesa tjetër opozitës për shumë gjëra. Megjithëse numrat nuk janë anën e tyre, brenda sallës së kuvendit do të funksionojnë si grup i bashkuar, por plani i tyre shkon për te i bashkëpunimit parlamentar duke njoftuar krijimin de facto edhe të një koalicioni parazgjedhor, para se gara e pranverës të trokas. Ne që jemi këtu, edhe pa paraditës së sotme, na ka bashkuar diçka. Një qëndrim i qartë dhe i sakt pa ekuivok në Mbështetjen e Drejtësisë. Raportet, jo thjesht opozitës shqiptare, por të Shqipërisë me partnerët strategjik janë të domosdoshme. Dhe së treti, vota në përmjet sistemit zgjedhor pra listave të hapura. Me gjithë se kishte paralajmëruar krijimin e një partije të re, Enkelejt Alibea i ka vendosur të marrë dhe pa kohë para se të shpallë projektin e tij politik. Kryeministri Edi Rama ishte sot më herët një takim për sigurinë në shkolla. Nga shkolla nëntëvjeçare e Kosova, kryeministri Edi Rama promovoi çuarjen përpara të paketës të sigurisë në shkolla, një nismë në vitin e dytë të zbatimit duke synuar konsolidimin e saj. Në këtë paket një rol parësor marrin oficerët e sigurisë si ndërlidhës ndërmjet shkollës dhe policisë së shtetit. Oficerët e sigurisë janë në vend të prindërve që vëzhgojnë nga larg fëmijët, që kujdesen për të kuptuar
shqetësimet e tyre që përpiqen të gjejnë problemet duke thjesht ndjekur ndërveprimet mes tyre që u afrohen fëmijëve dhe i këshillojnë, që i ndihmojnë të marrë një vendim të drejtë në një moment kur ka një keqkuptim që mund të kthehet në një konflikt. Kryeminist Edi Rama foli edhe për atë që ai quajti një presion të vazhdueshëm të një ndotje të madhe, pikërisht të mjedisit psikologjik, përfshi presionin e madh të ndotjes që sjell edhe mjedisi politik. Pastaj fillon batërdia e ndotjes të përgjithshme psikologjike të gjithë dynjas, duke thënë ja kshu bëj mësuesit nëpër shkolla, ja kjo ndodh nëpër klasa, ja ku i çoni ju fëmijët. Dhe të gjitha këto për të projektuar në sytë të publikut iden se ata që qeverisin janë në fakt asgjë tjetër vetë se në krye të një ushtrie me bandit, me hajdut, me dhunus, qofshin mësues, qofshin mjek, qofshin punonjës policie, etj. etj. Për të shmangur këtë presion, kryeministri Rama dha këtë sugjerim. Edhe mjedisi i shkollës, pa tjetër që dhe hapsira në cilën ju të gjithë në veproni, rëndohet nga kjo situatë. Por, saj ne nuk kemi që fari bëjmë aq më tepër në një kohë kur duhet të mbrojmë veten, duhet të mbrojmë fëmijët nga ato ekranet e smartphoneve dhe nga ekranet e kompjutereve ku hyn lumi i pandalshëm, i lloj-lloj imazheve që normalisht nuk kanë punë në mjedisin e përbashkët, i lloj-lloj informacioneve të parë verifikuara, i lloj-lloj lajmeve të reme, i lloj-lloj shpifjeve dhe manipulimeve. Universiteti Europian i Tiranës, nën kujdesin e dekanes Fakultetit të Shkencave Humane, Edukimit dhe Arteve Liberale, organizoi një simpozium me sfidat e medias dhe transformimit digital. Partneritetet dhe ndërdisciplinariteti ishin kryefjalë e simpoziumit për transformime digjitale në media që u zhvillua në Universitetin Europian të Tiranës nën kujdesin e dekanes së Fakultetit të Shkencave Humane, Edukimit dhe Arteve Liberale, Belina Budini. Nën tematikën sfidat e medias dhe transformimi digjital, partnerët e rëndësishëm të UET-s, antar të bordit të tregut të punësimit, pedagog dhe student, u njohën me zhvillimet e fundit në disiplinat e lidhura me mediat, edukimin dhe artet, si dhe ndikimin e digitalizimit në profesionet e lidhura me këto fusha. Është në fakt një aktivitet i krijuar si perspektivë e projekteve tona të kërkimit, me qëllim promovimin e metodologjisë së re të mësimdhënies në këtë fakultet, që lidhet kryesisht me ndërtimin e një profili të ri studimi në media digjitale. Fjala kryesore kyç e këtij simpoziumi ishte partneriteti. Fal partneriteteve dhe njohjes së kërkesave nga tregu në fushën e komunikimit dhe të teknologjisë së informacionit, Departamenti i Komunikimit në UET ka ofruar për këtë vit akademik një profil studimi në gazetarinë të dhënave. Dekania Budini theksoi se ky program ofron një urinë ndërdisiplinare si profesionalizimi dyfish në fushën e mediave dhe të teknologjisë së informacionit. Kudo në media sot ka nevojë për njerëz të aftë për të vizualizuar informacionin, për ta përpunuar informacionin, për t'i kuptuar të dhënat dhe për t'i vendosur ato në kontekst. Në mënyrë që profesionisti i ri në media të mos bëj thjesht gazetarin skematik, por të mundet të ta përcjellë informacionin edhe për media digjitale në një formë e cila është e divulgueshme. Projektet e reja të fituara si programi BES Jean Monnet Cher nga Dekania Budini do të shërbejnë për ta vënë universitetin në qendër të zhvillimeve dhe politikave për mediat. Dy ditë pasi SPAK-u i komunikoi akuzat Sali Berishës dhe dhëndrit të tij Amar Bollmatezi, ata kërkuan lirimin nga arresti në shtëpi, por gjykata e apelit ka rrëzuar kërkesat e tyre dhe i ka lënë përsëri në arrest në shtëpi. Lidhemi me gazetaren Anila Hoxha për detajet. Po Anila. Përshëndetje, vendimi u shpall nga gjykatësia e apelit të posaçëm zonja Ilirana Oldashi, e cila refuzoi për të disatën herë prej dhjetorit 2023 kërkesat e përsëritura të ish-kryeministrit Sali Berisha nga njëra anë të dhëndrit të tij Amar Bollmatezi, që insistojnë në të gjitha shkallët e gjyqësorit heqjen e masës arrest shtëpiak.
Kësaj rade, ajo që u shqyrtua lidhet me një vendim marrje të 30 korrikut 2024, të shpallur nga gjykata e shkallës së parë, e cila mbasi dëgjoi palët me dyert të mbyllura më herët, ku SPAK sërish kishte këmbgulur dhe kishte depozituar informacion 2 mujor mbi hetimet Ira Çekanit dhe aprovoi masën e arrestit shtëpiak dhe për këtë arsye, të dy të akuzuarit ju drejtuan mëtej me apelim gjykatës së shkallës së dytë, ashtu sikurse ata kanë vepruar gjatë këtyre muajve me një seri kërkesash që të gjitha të refuzuara. Kjo kërkesë në fakt ka lidhje me hetimet e prokurorës posaçme SPAK dhe nuk ka SPAK lidhje me komunikimin e akuzës, megjithse siç u kuptua edhe nga avokati mbrojtës po edhe nga Jamal Brumaltezi, të cilët ishin gjatë ditës paradite ata jo vetëm kundërshtuan gjetjet e prokurorës posaçme SPAK, po gjithashtu lanë të hapur mundësinë se sërish do të drejtohen mbas komunikimit të akuzave, do vazhdojnë me lëvizjet e tyre për të drejtuar gjykatave për ndryshimin e masës sigurisë. Unë pyet avokatin mbrojtës të Sali Berishës, Gencë Gjokutajn, nëse se kur përfundojnë afatet e paraburgimit pra të arrestit shtëpiak për ish-kryeministrin Sali Berisha, por u treguaj rezervuar, duke ftuar që këto kalkulime ne t'i bënim vetë. Ajo që parashikojnë juristët është fakti se brenda muajit dhjetor 2023, ish-kryeministri Sali Berisha dhe Jamal Brumaltezin i përfundojnë afatet e paraburgimit për pra të arrestit shtëpiak, përsa kohë prokuroria e posaçme SPAK, dy ditë më parë ju ka komunikuar akuzat e korrupsionit nga njëra anë dhe të pastrimit të parave ndaj Jamal Brumaltezit, edhe ndërkohë gjithashtu janë komunikuar akuzat edhe biznesmenit Fatmir Bektashi, i cili sërish është person i pandehur nga prokuroria e posaçme SPAK për dy akuza dhe që janë korrupsioni i funksionarëve të lartë dhe gjithashtu edhe pastrimi i parave. Një biznesmen i katërt, Xhimi Begeja, ditën e djeshme ishte në prokuroria e posaçme SPAK dhe u njoh me akuzat e po ashtu edhe me fashikullin prej gati 500 fletësh, të cilat ende nuk janë bërë publike, por që nga ajo dhe çfarë un kam konsultuar dhe kam parë, është pikërisht gjithë thjeshtësimet dhe prova dhe gjetjet që prokuroria e posaçme SPAK ka ulumtuar prej tetorit 2023 dhe që pretendon se në dosjen Partizani dhe tjetërsimin e Sport Club Partizanit është kryer korrupsion nga njëra anë funksionarëve të lartë, po ashtu janë pastruar gati 5 milion euro. Version ky i cili kundështohet me forcë jo vetëm nga ish-kryeministri, por gjithashtu edhe nga dhëndri i tij dhe gjithë personat e tjerë të akuzuar. Deri në këtë moment, për ta përmbyllur, përveç komunikimit të akuzave, prokuroria e posaçme SPAK nuk ka njoftuar ende mbylljen e hetimeve, megjithse ka kohë deri në muajin tetor për ta kryer këtë akt dhe për ta dorëzuar dosjen hetimore të Partizanit përpara gjyqtares paraprake, e cila pritet të jetë sërish gjyqtarja e masave të sigurisë personal, zonja Irena Gjoka. Mirë ishim me informacionet më të fundit që vinë nga SPAK-u me gazetaren Anila Hoxha. Dy celular, 8 fisha për karikimin e telefonve, 380 gram kanabis dhe rreth 60 gram kokain janë sekuestruar në burgun e Peqinit. Pasi shërbimet e sigurisë konstatuan një dron që fluturoi në një lartësi prej 100 deri në 150 metrash në territorin e burgut, mbrëmjen e së ejntes. Pasi u identifikua mjeti fluturues, u njoftuan me njerë forcat e sigurisë të IEVP Peqin, të cilët së bashku me forcat speciale të drejtorisë përgjithshme të burgjeve realizuan kontrole të holësishme në zonën e hapur dhe të mbyllur të institucionit të regjimit të burgut të Peqinit. Pas këti incident, u morën një sër masash për rritjen e sigurisë duke shtuar forcat dhe kontrolin. Të gjitha aprovat e gjetura kanë shkuar për ekspertim të mëtejshëm në laboratorin shkencor, ndërsa policia e shtetit dhe prokuroria po hetojnë ngjarjen për të identifikuar personat përgjegjës dhe për të vënë përpara drejtësisë organizatorët e kësaj veprimtarie të paligjshme. Në kuvend është votuar dje një ligj i ri për inspektimin. Janë 73 vota pro, 25 vota kundër, 0 abstenime, miratohet në parim. Me këtë votim parlamenti dha dritje shile ligjit për inspektimin në Shqipëri. Ndryshimet në këtë ligj u hartuan me përfshirjen e të gjitha dhomave të biznesit që operojnë në Shqipëri, përfshirja të huaja dhe ekspertizën e OECD. Nuk krijohet një kryeinspektorat, një inspektorat qendror ekziston, vazhdojnë të ekzistojnë dhe inspektoratet e tjera të cilat do të konsolidohen, pra sipas fushave të inspektimit dhe sipas rekomandimeve të OECD-s, dhe të ketë më shumë eficiencë në inspektim. Gjatë diskutimeve në parlament, Klotilda Bushka, kryetare Komisionit të Ligjeve, i konsideroi ndryshimet si të rëndësishme për të hapur një kapitull të ri
për inspektimet. Aktualisht ne kemi shumë institucione që kryejnë inspektime me kompetenca të paqarta dhe të mbivendosura. Ky projekt ligj propozon një ndarje të qartë dhe logjike të kompetencave, duke eliminuar mbivendosjet, dhe kjo do të bëjë që çdo institucion ta dijë saktësisht me ligj përgjegjësinë dhe funksionin e tij, duke i bërë inspektimet më efektive dhe më të koordinuara. Sistemi bazuar në risk. Në fakt, ky ndryshim synon të integroj një model inspektimi që është i bazuar në analizën e rrezikut, ku inspektimet kryhen në mënyrë më të orientuar. Nëse je pranë një vendi ngjarje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Një stuhi e fort për fshiudje Shkodrën duke shaktuar dëme dhe duke shkullur edhe pemët. Moti i keq me rreshje shiu dhe erë të fortë ka përfshirë territorin e të gjithë qarkut të Shkodrës që prej mbrëmjes së të enjtes. Sipasojë këtyre kushteve të vështira atmosferike, janë evidentuar disa dëme në unazën perëndimore të qytetit ku disa pemë janë rrëzuar. Një prej tyre ka rënë mbi një automjet të parkuar, por fatmirësisht nuk ka persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Bashkia Shkodrës ka ndërhyrë për pastrimin dhe riparimin e dëmeve të shkaktuara nga moti i keq. Kjo nuk është hera parë që pemë të tilla në unazën perëndimore të qytetit të Shkodrës rrëzohen kur ka rreshje shiu dhe erë, duke ngritur alarmin për gjendjen e tyre dhe sigurinë për kalimtarët. Si pasojë rreshjeve, për disa minuta edhe në rrugët e qytetit kishte vështirësi në lëvizje për shkak të prurjeve të mëdha të ujit. Moti ka shkaktuar probleme edhe në furnizimin me energji elektrike. Në zonat e Dugagjinit janë raportuar probleme, ndërsa në pikat turistike të Lëpushës dhe Vërmoshit, energjia shkëputur si pasojë erës, duke lënë në errësirë banorët dhe turistët. Shoferi një mjeti taksi pa licencë në Shkodër humbi jetën pas një përleshje me kolegun e tij. Sherri ndodhi për një pasager që do paguante 200 lekë. Për një pasager dhe 2000 lekë të vjetra, një person humbi jetën ndërsa një tjetër përfundoi në burg. Gjithçka nisi pas një debati mes dy drejtuesve të furgonëve për një pasager. Përplasja verbale e pestatorit vazhdoi me përleshje fizike mes Cen Selës dhe Dedush Gjonit, të dy drejtues furgonësh të linjës Shkodër-Velipoj. Si pasojë plagëve të marra, ky i fundit përfundoi në spital në gjendje të rëndë, ndërsa një javë më pas ndroi jetë. Të dy shoferët, banues në Velipoj, prej vite shofronin shërbimin e transportit nga Shkodra drejt plazhit, por pa një licencë si taksi. Kolegët e tyre jashtë kamerave thonë se përplasjet janë të vazhdueshme mes të gjithë drejtuesve të furgonëve, sepse nuk ka asnjë rregull dhe nuk zbatohet ligji. Ndërkohë, pas përplasjes fizike, policia e Shkodrës arrestoi autorin Censela, të cilit pas kontrollit të banesës, uniformat blu kanë gjetur dhe sekuestruar një armë zjarri, pistolet dhe municion luftarak, të cilat 63 vjeçari i mbante pa leje. Edhe më herët, mes drejtuesve të automjeteve që ofrojnë shërbimin taksi në Shkodër në të zezë, ka patur përplasje deri në plagosje. Bashkia e Tiranës është vlerësuar me certifikatën ISO 9001. Administrata qendrore e Bashkisë së Tiranës është vlerësuar me certifikatën ISO 9001. Kështu, Bashkia e Tiranës bëhet bashkia e parë në vend e cila certifikohet nga një kompani e huaj për menaxhimin e punëve të qytetit. Urime për një super vlerësim me certifikatën ISO 9001. Ky vlerësim është për administratën qendrore të Bashkisë së Njësive Administrative, një administratë e cila në vit proceson, trajton dhe zgjidh 50.000 problematika, rreth 150 raste në ditë. Kryebashkia ku Erion Beliaj bëri një krahasim me vitin 2015, kur Tirana konsiderohej si kryeqyteti i fasonerisë dhe kishte një administratë të falimentuar. Ne morëm një qytet falimentuar, ne morëm një qytet i cili ishte komplet i pa denjë të afrohej në një bankë. Sot bashkia ka një buxhet 10 herë më të madh. 25% e Tiranës sot është turizëm dhe 25% janë punët digjitale. Pra 50% e ekonomisë është komplet e transformuar. Marrja e certifikatës ISO 9001 nënkupton se Bashkia e Tiranës është një institucion që ofron shërbime të certifikuara dhe me standarde.
Bankers Petroleum Albania mbush 20 vite nga riaktivizimi i fushës naftëmbajtëse më të madhe në Europë, asaj të Patos Marinzës. Bankers Petroleum Albania shënon 20 vjetorin e saj, duke festuar dy dekada të riaktivizimit të fushës naftëmbajtëse Patos Marinz, fusha më e madhe naftëmbajtëse në tokë në Europë. Që nga viti 2004, kur kompania mori në zotrim këtë fushë të vjetër, Bankers ka shënuar një rritje të ndjeshme, duke futur teknika moderne të nxjerrjes, duke rritur prodhimin deri në një kulm prej 20.000 fuqish në ditë. When we arrived, the infrastructure Patos Marinzo was in very bad shape. Ne u përqendruam në përmirësimin e efikasitetit dhe qëndrueshmërisë. Nisëm shpimet horizontale të avancuara, të cilat transformuan këtë aset dhe e bën atë kaq të rëndësishëm dhe të vlefshëm. Ne jo vetëm që rritëm prodhimin, por gjithashtu zgjatëm jetën e fushës naftëmbajtëse. Prodhimi i naftës arriti kulmin e tij me 20.000 fuqi në ditë, një nivel që nuk ishte regjistruar kurrë më parë në këtë fushë. Për të rritjes së prodhimit të naftës, Bankers ka pasur një ndikim të thellë në komunitetin lokal, duke investuar 4 miliard dollar në fushën e naftës, ka paguar 1 miliard dollar taksa dhe ka mbështetur projekte infrastrukturore, përfshirë shkolla dhe spitale, me 10 milion dollar të dedikuara për nisma komunitare. Kompania që tani është një nga punëdhënësit kryesor në Shqipëri, me 500 punonjës, ka prioritizuar gjithashtu kujdesin mjedisor duke investuar në ndërtimin e një impianti për trajtimin e mbetjeve të naftës për të minimizuar gjurmën e saj ekologjike. I'm very proud to say that the Bankers Jam kënaqur të them se Bankers kanë transformuar ndjeshëm industrinë e naftës në Shqipëri, përdorimi shpimeve horizontale, pompave, PCP, injektimit me polimer dhe shpimet termale jo vetëm që kanë përmirësuar nxjerrjen e naftës, por gjithashtu ka demonstruar potencial të teknologjive të avancuara në rigjallërimin e fushave të vjetra të naftës. Këto inovacione kanë pozicionuar Bankers Petroleum si një lider në këtë fushë duke kontribuar në rritjen e prodhimit, efikasitetin operacional dhe rritjen ekonomike në sektorin e naftës në Shqipëri. Economic growth in Albania's oil sector. Bankers Petroleum Albania është drejt së ardhmes, synon të fokusohet tek inovacioni dhe qëndrueshmëria, me plane për të zgjeruar prodhimin përmes teknologjive të avancuara, si injektimi termal dhe trajtimi i baltës, të cilat do të transformojnë më tej Patos Marinzën si një projekt unik në industrinë e naftës në Shqipëri. Presidentja e Kosovës së bashku me kryeministrin e Polonisë janë nderuar me çmimin evropian të medias me motivacionin për mbrojtjen e vlerave evropiane. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani dhe kryeministri polak Donald Tusk underuan me çmimin evropian të medias M100 për kontributet e tyre të jashtëzakonshme në mbrojtjen e demokracisë dhe të vlerave evropiane. Kryetari i Bashkisë së Potsdamit në Gjermani, Mike Schubert, ku zhvillua dhe ceremonia, i quajti ata pioner për një Europë moderne dhe të qëndrueshme. Vet Osmani e cilsoi këtë çmim një vlerësim për popullin e Kosovës. Historia e Kosovës është historia e besimit në demokraci. Pavarësisht se sa e brisht është ndonjëherë, për demokraci ja vlen gjithmonë të luftohet, e se lufta për demokraci nuk është kurrë një luftë individuale, por një përpjekje kolektive. Ajo na përket të gjithëve ne. Dhe nëse heshtim, nëse tërhiqemi, ndihmojmë në mbjelljen e farave të ndarjes që kërkojnë të rrëzojnë gjithçka që kemi arritur së bashku. Ajo tha më pas për Deutsche Welle-n se shë këtë çmim mbi të gjitha si njohje për popullin e Kosovës, si një vlerësim të jashtëzakonshëm të luftës së gjatë dhe të vendosur të popullit të saj për liri, demokraci dhe pavarësi. Osmani u shpreh se ndihet krenare që me nderimin e saj ponderohet edhe populli i Kosovës dhe arritjet e tij. Të njëjtën gjë pohoi në fjalimin e tij dhe Rudolf Scharping, ish ministri i mbrojtjes së Gjermanisë gjatë luftës së Kosovës. Ajo është një simbol i asaj që përfaqëson i gjithë populli i Kosovës. Kjo nuk është vetëm një njohje për presidentin, por për të gjithë popullin e Kosovës, i cili përkundër shumë sfidave ka luftuar pa u lëkundur për të drejtat dhe pavarësinë e tij. Çmimi M100 Media, i cili nuk shoqërohet me një shpërblim financiar, nderon personalitetet të guximshme që protestojnë kundër shtypjes në vendin e tyre dhe angazhohen për lirinë dhe të drejtat e njeriut. Është aluduar shumë në lidhje me temat që do të prek në një fjalim që do të mbajë sot pasdite presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, kryeministri serb ka treguar disa detaje.
Kryeministri serb Miloš Vučević pohoi se në fjalimin e sotëm dhe të shumë trumpetuar të tij, drejtuar popullit, presidenti Aleksandar Vučić do të shpjegoj se çfarë po ndodh në Kosovë dhe çfarë hapash do të hedh shteti serb lidhur me këtë ngjarje. Në orën 18, presidenti do të shpjegoj saktësisht se çfarë po ndodh në detaje, në mënyrë që të gjithë qytetarët e Republikës së Serbisë të kenë një pasqyrë të plotë të situatës. Ai sigurisht do të tregoj se çfarë masash do të marrë vendi ynë në periudhën e ardhshme. U shpreh Vučević për Radio Televizionin Serb RTS. Shefi ekzekutivit shtoi se vendimet që kreu i shtetit do të bëj publike këtë pasdite përbëjnë një qëndrim të përbashkët të presidencës dhe qeverisë. Duke mbrojtur serbët në Kosovë, ne po mbrojmë të gjithë Serbinë në aspektin e paqes dhe stabilitetit dhe zhvillimit të mëtejshëm të vendit, ishte komenti i tij. Vučević shtoi mëtej se kryeministri i Kosovës Albin Kurti vazhdimisht, sipas tij, po bën diçka të re për të provokuar serbët dhe për t'u treguar atyre se nuk mund të qëndrojnë dhe të mbijetojnë atje. Jam pothuajse i sigurt se ai nuk do të ndalet me agjendën, planin dhe synimin e tij politik, pohoi kryeministri. Vučević u takua një ditë më parë me ambasadorin e Bashkimit Evropian në Serbi, Emanuel Gjofret, gjatë bisedës me të cilin kërkoi që shtetet e bllokut të kundërshtojnë, siç tha ai, arbitraritetin e Prishtinës. Tensionet mes Kosovës dhe Serbisë u rritën sërish pasi autoritetet kosovare në fund të gushtit mbyllën 5 institucione paralele serbe, të cilat Prishtina i konsideron të paligjshme dhe jo kushtetuese. Sondazhe tregojnë se që pas debatit mes Donald Trump dhe Kamala Harris, demokratia e ka zgjeruar avantajin ndaj republikanit, i cili nuk pranon që të bëjë një debat të dytë me rivalen e tij. Showmeni më i madh nga të gjithë sapo i ktheu shpinën 10 miliona shikuesve, thot CNN. Të paktën është shfaqur premiera e filmit titulluar Pikuj të regjisorit Robert Budina. Mbrëmjen e 12 shtatorit u shfaq premiera e filmit Pikuj e regjisorit Robert Budina. Pikuj, një film me metrazh të gjatë i zhanrit thriller, flet për Aidën, një grua ambicioze në karrierë që ka ditur të çajë në botën patriarkale të pushtetit, e cila papritur e që mbetën bashkëfajtore kur i biri adoleshent Marku rrezikon burgun për dhunimin e një shoqeje të klasës. Është maksimumi i pjekurisë ime artistike dhe i angazhimit tim si qytetar. Është një përzierje dhe është një qëndrim emocional i imi për mënyrën se si unë shoh realitetin e sotshëm. Një histori tërheqëse, e treguar me mister, një skenar fantastik dhe aktorë të shkëlqyer, kështu që publiku jam i bindur vë një bast kontrat që po erdhi në film minutën e tretë nuk mund dali dot më nga kinema. Në filmin e tij të tretë Pikuj, regjisori Robert Budina hulumton botën psikologjike të një nëne, e cila duhet të përballet me një sistem të pamëshirshëm manipulimi, nga i cili kishte përfituar deri më sot. Kam qenë i frymzuar nga gjëra konkrete, jo personazhe konkret, por nga fenomene konkrete që ndodhin në Shqipëri dhe mendoj se i flet shumë mirë publikut dhe do gjejnë veten sepse filmi bën një udhtim vertikal nga shtresat më të larta, duke shkruar deri në shtresat më të ulta. Nuk do të thotë që të kesh para dhe ke gjithçka. Mund të jesh pa para, por mund të jesh njëri me dinjitet. Pas premierës më 12 shtator, filmi Pikuj do të jepet në të gjitha kinemat e vendit për të vijuar shfaqjen më pas në kinemat e Ballkanit, Spanjës, Italisë, Austrisë dhe Gjermanisë. Dhe ishte gjithçka për këtë edicion informativ këtu në Top Channel, nderuar shikues, ndajemi bashkë. Miru pafshim.